Mirëmbrëma miqtë on televizion, mirëmbrëma miqtë on tok. Sonte kam me të vërtet gëzim që kam një të ftuar I cili I vogël, I vogël, ka filluar për herë të parë emisionet te unë. Është një profesionist sot, profesionisti aktrimit, është një aktor, edhe është një krenari për qytetin në kushtet e sotme edhe të raporteve që kemi ne me artin edhe me teatrin. Pra, kemi sonte Josef Sirokën. Jozi, mirë se vjen. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën, edhe vërtet si që tha dhe ti, besi ne kena shumë kohë që jemi miq tashma, por njëkohësisht edhe të themi një lloj bashkëpunimit, sepse vërtet edhe kena bërë disa emisione, interviste shumë bukura bashkë, edhe gjithmonë është kënaqësi të edhe në këtë televizion, por edhe në televizionet e tjera, sigurisht. Jozi, e para janë urimet për Krishtlindjet. Jemi në ditët e Krishtlindjeve dhe përpara vitit të ri. Kështu që urime I kemi kaluar mirë, po t'i kalojmë mirë edhe vitin e ri. Krishtlindjet janë fest e gjithë dhe ne, unë funit në Shqipëri kështu është, gjithë I festojmë edhe I gëzohemi bashkë. Është edhe gjë e bukur. Po patjetër. Vërtet jo. Qyteti është I zbukuruar edhe për to dhe për vitin e ri. Uroj shumë gjithë për Krishtlindjet, për vitin e ri. Vërtet është periudha më e bukur e jetës. Kam pas kujtuar që vetëm kur je fëmijë të pëlqen kjo periudhë. Po kam përshtypjen që të pëlqej edhe sot. Çdo burr e ka një fëmijë të vogël aty që rrin afër. Kështu që edhe gjithmonë thosha, kur të rritem s'ka më, domethënë kam të shumë. Po nuk është vërtet një atmosferë shumë e mirë edhe për fat të mirë njehet edhe në përgjithësi në qytet flas. Atmosfera shumë e bukur. Në zbukurime, në koncerte, në njerëzit e këtu. Dhjetori është shumë I bukur. Në Shkodër edhe jo se edhe në qytete tjera, sigurisht, në Shkodër është shumë I bukur. Por mu më shijon shumë, bile mramë të thonë drejten, mora makinën edhe dola bëna një gjiro, se në I herë, mu zakonisht lëvizin kamë të thonë drejten, po s'dip se kisha një dëshirë mramë me bë një gjiro në për Shkodër edhe ishte shumë bukur. Shumë bukur është, patjetër. Jozi, ne e përmenëm në fillim edhe tash po një farë mënyrë po hym ke pjesa e intervistës që sigurisht është bisedë, gjithmonë ka qenë bisedë me ju. Jo rutina e një interviste me kuptimin, si më thënë, me kuptimin tragjik të fjalës, intervistë. Bisedë edhe mbyllet me kaq diskursi. Por para shumë vitesh në fillimet e juja, po fillimet e aktrimit profesionist, kemi qenë një televizion tjetër, po kemi bërë një intervistë. Dhe unë atëre po dalloja djalin e pasionit të aktrimit, e ëndrrës, e dyshimit, por dhe guximit për teatrin, djalin e respektit për trashëgiminë e tij familjare dhe njëkohësisht teatrore ose edhe kinematografike, ne do ta bisedojmë edhe lidhet. Po njëkohësisht edhe atë të ri I cili do guxonte në jetë. Nuk dallova shumë pjesë të frikave që sigurisht e sigurojnë edhe e çojnë në një farë mënyre të riun deri në lartësirat që vjen sot. Nga ajo ditë asaj intervistës deri në momentin e tanishëm, çka ka ndryshuar ke Josef Siroka, që ka ndryshuar në karakterin e atij të riut, dhe me këtë të riun burr që je sot, sepse gjithmonë I mësuar, je ri, të trajtoj gjithmonë si të ri. Sigurisht je I ri, por nuk je më ai që ke eksperiencën, ke vitet që kanë kaluar edhe shumë e shumë. Edhe unë kam qenë më I ri atëre, por nuk do të jemi gjithmonë të ri, gjithmonë të shkojmë duke u vjetruar, por edhe duke u rregulluar në çfarë ka mbetur nga ai. Shiko, në një sens edhe besoj që është edhe e bukur e jetës. Po sigurisht patjetër. Patjetër. Pavarësisht se kohën gjithmonë unë mendoj që kemi armik. Normal. Vetë përballë armik, sigurisht. Ne themi armiku që një ditë sigurisht do na mund. Gjithëve.
Neufemizëm armik quhet, por nuk është edhe miku. Sepse ai që të mund gjithmonë merret si armik apo. Pra sepse njeriu në jetë gjithmonë do të fitoj. Po, është e vetmja luftë që ne e kemi të humbur. Por ti më the çfarë ka ndryshuar. Në fakt, ndoshta do të thosha çfarë nuk ka ndryshuar, domethënë mund të filloj me çfarë nuk ka ndryshuar. Vesi vërtet kemi kohë që jemi pa në një situatë të tillë, mund të them që nuk ka ndryshuar, mos më thonë më shtu dëshira për të bërë mirë, dëshira për të bërë mirë si person, si njeri i flas, në ana personale, dhe dëshira për të bërë mirë në anën profesionale. Unë, me të thonë drejten, vërtet jam mundu në jetën time që edhe ta ndaj, si më thonë, Jozefin njeri dhe Jozefin artist. Në sensin të profesionit që bëj. Unë mendoj që artistat, në përgjithësi ato që merren me art, duke i menduar si një ndër 4-5 shkallët më të larta të shoqërisë ton, njerëzore, mendoj që absolutisht një përqindje, po themi 50% e kanë në rolin në skenë ose në artin që bëjnë, 50% e kanë në komunitet. Absolutisht mendoj që pastaj format, se si ti merr pjesë në komunitet, janë të ndryshme, kuptohet, sepse për shembull dikush merret me politikë, dikush merret me bamirësi, dikush merret me ka një mënyra. Kjo është personale. Unë në këtë sens du të them që unë Shkodrën e du, sigurisht nuk mund të them që Shkodra është qyteti perfekt për të jetuar, absolutisht, do të ishte por mendoj që Shkodra është vërtet një qytet i cili ja vlen për të luftuar. Është një qytet i cili ja vlen për të luftuar. Pra, që do thot, ja vlen për të luftuar në kuptimin për të bërë këtë vend të jetueshëm, të jeti aksesueshëm nga tjerët, edhe kjo, pra, unë jap shembullin tëm në sensin që kur dal në teatr duhet njerëzit të më vinë të shohin edhe pse jo nga qytetet tjera. Normal. Me kupton çfarë them? Pra, në këtë kuptim unë jap edhe kontributin tim. Pastaj, këtë desha të them, mendoj që pasioni nuk, faleminderit Zotit, nuk më ka shterë, sepse mendoj që unë në ditën që nuk do kem pasion për punën që bëj, mendoj që do e kisha lanë. Sepse ose pasion dhe emocion, sigurisht, sepse ditën që unë do të ngjitem skenë pa emocion, them drejtën, do të jetë momenti që unë do i them vetes largohu. Kështu që faleminderit Zotit, si duket kjo edhe ushqehet. Normal. Edhe ushqehet me projekte, me lëvizje, jo me stagnacion, do të them. Jozi, në një bisedë që kam pas me nga mjekët më të mirë të një profesioni fantastik në Gjermani, në lidhje me një element i cili ishte kryesisht personali imi, kishim shkuar aty për të shuruar. I them një ditë kështu, shko i dashur, se më thanë, jeni shumë human. Dhe ky lloj humanizmi fillova të marrë një diskurs kështu që gati u dukte aktorial. Në një moment, me shumë edukat, më banë dorën kështu, masi po egzagerohesha me superlativa, më të lutem, stop. Duhet kemi kujdes në këtë përdorimin e humanizmit. Shiko thot. Human është kur dikujt i bie të fikët në rrugë dhe një pjesë e madhe e shoqërisë sot me thot nuk shkon as me të ndihmu, po ik. Ai që vjen, ai fillon e ndahet prej tyre dhe ne e konsiderojmë human, sepse ai bëhet njerëzor, sa human. Njerëzor, thjesht njerëzor. Unë dhe ne që jemi këtu, thot,
nuk na karakterizon humanizmi, se ne kemi profesion, ne jemi profesionist. Kemi kaluar në këtë lloj shkallë dhe kështu do ta shohim dhe të ardhmen tonë sigurt, ne jemi profesionist, sillemi si profesionist. Dhe në këtë pikë tash, pavarësisht se ai ishte mik, edhe që kishte jetën e njerëzve në një farë mënyrë në dorë, për mirë, Sigurisht. dhe një aktor, sigurisht i përfaqëson një superstrukturë njerëzore të një shoqërie, ka ekzistuar gjithmonë. Kur ka ekzistuar në diktaturë, imagjino si mund të ekzistojë edhe në demokraci. Bile kam përshtypje se atëherë ka pas edhe vlerë posaçme. Sot kësaj radhe duhet të shkojmë drejt një farë mënyre të ecim edhe pak na duhen ca vite të tjera që të shkojmë deri aty. Por fjala ime ishte e tillë, duke e krahasuar me ju në këtë rast. Profesioni dhe pasioni, sepse po të bëj edhe një ngjitje tjetër që mos tas më. Në një për aty në videove të tuja, gjysmë interpretative, por për mu ishte 90% reale, ju thonit kështu. Shiko, se iki unë nga ky vend nuk bëhet më i mirë. Dhe tashi, sigurisht duhet të anën profesionale, humane dhe pasionin tënë. Të gjitha këto me këtë vend, ky narracion tash që të kërkoj e di që është i problematik për të sqaruar, por më mirë se sa me ty, o miku jem, që kemi shumë emisione bashkë dhe i arritur me këtë lloj logjike të qytetit tanë, që sigurisht unë e di, që ke trashëgimnin me vete, trashëgimni të madhe, nuk e marr dot nga të tjerët. Shiko, Besi, vërtet, ajo që thash aty të ai lloj evenimenti, që ishte shumë i bukur për më. Dhe do jepet edhe në për rrjete sociale, besoj edhe e them në sensin që do i bënte mirë njerëzve ta shohin. Qartë, normal, po. S'është punë publiciteti. Po ajo që thash unë parafrazova në të formë, pra në qoftë se ikim sigurisht që ky vend nuk bëhet më i mirë. Si mendim pak më i gjanë nga ana ime është që unë mendoj ikja është personale. Të qëndruarit është kolektiv. Në qoftë se unë iki për hesab tim, normalisht. Maksimumit të familjes time. Pra në një rreth shumë të ngushtë bën zgjidhje për vete dhe për familjen. Ndërsa në qoftë se unë rri, ke bërë zgjidhje kolektive. Rri për kolektivin. Pra, çfarë do thotë kjo? Do thotë se unë në qoftë se rri, jam i detyruar me jetu, me punu, me bashkëvepru, me reagu, të mirat edhe të këqijat e vendit. Pra, jetoj në kolektiv me të tjerë. Qartë. Me kupton? Në këtë kuptim, mendoj që sigurisht ikja nuk i ka bërë asnjëherë mirë Shqipërisë, bile me thanë të drejtën është mund të them plaga kryesore që kemi ne. Sepse që nuk e kemi vetëm ne, po ne kemi pak të egzageruar. Gjithë bota lëviz, edhe Ballkani, njeriu për natyrën është ndacak. Nuk gjykoj, pra ju lutem nuk duhet me kund keq kuptoni me faktin që unë po keq kuptoj edhe se motra ime në atë kohë unë e kam motrën që në 93-shin të ikun nga Shqipëria. Qartë, normalisht. Si që kam edhe unë. Pra nuk se s'duhet keq kuptohem. Jo, as kemi keq kuptojmë se një shtet nga me cilin e marrim mësime, që është Italia thotë. Un paese vale un altro, normalisht mund ndrosh. Që them të rrish nuk duhet të them që është një mrekulli. Absolutisht. Domethënë përkundrazi është vujtje, është sakrificë. Normal, patjetër. Sepse ne tash ne jemi koshient që Shqipëria nuk është Angli. S'ka këtu, nuk duam të bëjmë atë. Domethënë nuk jemi. Edhe mbase ka shumë të vështirë tjetë. Pra, sigurisht si bile ose Gjermani ose Zvicër. Si po më thotë shoku im i ditë, më tha, çfarë duan, më ka fal Zoti, than këtë vend, tha më kishte fal Zoti, than Londër, tha ose në Amerikë, tha ose jo, thashë ti ke drejtë, kupton, sigurisht, gjithë e thojmë këtë, po këtu na fali Zoti, edhe pse, tash i duhet të them. Edhe pse është më e bukur se Londra, në fakt. Jo, tash përveç kësaj, unë mendoj këtë. Shqipëria ka nevojë shumë për hapje. Sinqerisht ja them. Që do thotë, ne jemi të hapur, por njëkohësisht jemi edhe hermetik.
për shembull. Po a marrim se unë du me ndaj të fusha ime sepse jam ekspert. Desha që të pyesja, e gjitha kjo me profesionin dhe pasionin tënd. Ku shkon ti? Unë besi them që në fushën e artit ne duhet hapemi shumë me Europën. Normal. Me Europën, me botën, po them me Europën. Jemi hermetik bes. Edhe para pak ditësh po e bisedoja këtë muhabet me një mikun tim regjisor kosovar nga Kosova, pra. Edhe po I thosha, shiko, e kam vuri edhe po aty e mendova që shumë pak kemi në lidhje me Kosovën. Është trisht. Për çfarë? Jemi hermetik si institucione apo jemi hermetik si shoqëri? Bie fjala në galeri, ke unë aty, kanë ardhur shumë kosovarë dhe vinë edhe dum ne arti në përgjithësi të paktën në Shqipëri në fundit është me financim shtetëror. 90%. Qartë, normalisht. Ne nuk funksionon filozofia e vetprodhimit. Sepse nuk shitet. Se unë nuk kam si prodhoj një gjë që nuk më shitet. Në anën, po flas gjithmonë në anën po është problem. Menaxheriale. Është problem. Dhe unë detyrohem si artist të drejtohem te shteti. Apo jo? Po është problem pra, tash ekziston si problem. Jo, po është problem I gjithanejshëm. Po pra. Domethënë, sepse po I le kështu të gjitha gjërat në dorë të shtetit, ky hermetizmi që sapo thatë, absolutisht. Është diçka që absolutisht, jo sepse edhe shteti në fund ka një tot. Ka një X lek. Sepse edhe ai është hermetik. Po, nga fundi sasisë lekëve të tij. Pra shkon zinxhir. Në këtë kuptim them që hapja për lejimi I bashkëpunimeve, hyrjeve të reja nga kush I nalon Jo, nuk I nalon askush besi. S'ka iniciativë për të hapur apo I mbyllën çfarë ti e din se ndoshta do dalim me vonë tek ajo temë, po bashkëpunimi I fundit që u bë ishte se unë I shkruva një email, mu përgjigjen dhe filloi bashkëpunimi. Pra, problemi është që shqiptarët pak shkruajnë emaile. Në sensin e kërkimit. Jo, se jemi shoqëri hermetike që prodhojmë edhe administrat ose si them tash pushtet hermetik. Janë të treja bashk apo çalon në një vend më tepër se sa. Shiko, duhet të ketë nuk ka vend absolutisht as në Itali as kërkund që nuk ka probleme. Mos kujtoti se shkon në Ministri të Kulturës italiane dhe zgjidhet problemet. Jo, kam qartë. Du 1 milion euro për një shfaqje. Harroje. Qartë. Pra, ti duhet të luftosh fort. Sepse nuk je vetëm ti, pastaj janë 300 që lëshohen. Po pra, jeni në garë. Pra, është edhe në këtë kuptim, tash do vush, do lodhesh, do sakrifikosh. Ka të bëjnë edhe midis publikës edhe privates kjo, Jozi. Po janë shumë gjana, fjala bota anglosaksone këtë që po thoni ju tani, gati e ka eliminuar për mi fondet publike sepse është pothuaj 90% private, është biznesi, thote, dhe biznesin e shikon, I ka vetëm me projekte, por ky hermetizëm që shikon, ma lejo një diskurs krejtësisht vogël në shikimin edhe njëkohësisht në mbrojtjet I destane. Të krijosh kushte për të zgjeruar të dalësh, duhet të përballesh me tregun. Në kushtet tona, ne kemi bisedu kur ke qenë edhe më I vogël, shumë më I vogël se sa kaq. Kushtet e tregut janë problematik e madhe e këtij vend. Dhe nuk është vetëm problematik pushtetërore, po është edhe problematik shoqërore, ne e dim. Absolutisht. Sidomos në art. Subjektivizmi në art dihet se si është, atëherë ku mbetet? Mbetet që të ketë relacion të shkëlqyer, dëshira e mirë për të hapur, dhe këtu ke plotësisht të drejtë ti. Kam edhe unë, sepse edhe ati ku jam unë në di si është problemi. Në anën tjetër, është edhe zgjuarësia dhe një publiku I cili pastaj duhet ndjekë apo nuk duhet ndjekë. Po kjo është relative shumë. Janë dhe kushte për të krijuar. Të gjitha këto bashkë, që kanë një mesatare diku, nuk e di, ne të dy një farë mënyre të përfaqësojmë një pjesë të kulturës të Shkodrës. Shkodra është më e madhja, por ne e përfaqësojmë të dy, tu ku jemi. Përbëjnë edhe atë që ti me të drejtë tua shiko, shkruje një, pa e theme fjalën të një dreq emaili shkruje, merre morë një shejtan iniciative, por piqu morë të bësh edhe një lidhje, mos u tregoj mbyllur, ose mos flej, ku diun si mund të them të shi. Kjo është për të thënë një herë,
edhe midis nesh. Absolut. Pastaj mund të bëjmë edhe kritikën edhe për pushtetin, për administratën, për fondet, për mungesën e gjitha ekzistojnë, absolutisht. Shiko, si pasojë atij emailit çfarë kemi Jozi? Si pasojë atij emaili kemi që sot jemi në vitin e 3 të një shfaqje, pra u bën 2 vite e gjys, të një shfaqje të cilën ne po e xhirojmë gjithandaj nëpër Europë. Sa po jemi kthy pra nga data 1 dhjetor deri në datën 12. Është gjithaj turne, po bizedonin përpara. Po, pra nga data 1 dhjetor deri në datën 12 dhjetor, ne kemi shëtit 5 teatro, pra 5 qytete të themi të Italisë me shfaqjen vizita, pra me bashkëprodhimin që kishte Teatri Migjeni me Sardegna Teatro dhe me regjisor nga Napoli, Davide Jodice. Ishim në super intensive, pra me imagjino, do më thënë, në 12 dit, kemi udhëtu me aviona, trena, makina, anije, tragete, sepse ishim Firenze, Napoli, nga Napoli shkum në Cagliari, pra në Sardegna, në Ishull, pastaj edhe në Paulilati, është një qytet tjetër që dhamë shfaqje, dhe nga aty shkum në Bolzano, në veri të Italisë, aty ku flasin gjysma flet gjermanisht. Pra, për 12 ditë të bësh këtë vaje vjeni, si thojnë italianët, këtë shkumje ardhje, ishte një eksperiencë fantastike, me një shfaqje thuj se na ka taku që të bënim shfaqje edhe për ditë, pra, të kishim edhe resht, imagjino të televizësh nga një qytet në tjetrin, të montosh, sepse është një industri e tërë, mos të harrojmë, pra është nuk jeni vetëm ju që deni skenë. Nuk është sepse publiku vërtet shef një orë e gjysmë shfaqje, por aty është një skenë që do të ndërtojë, janë drita që do të gjithmonë nga fillimi, sepse jenë në një teatër tjetër, edhe një satisfaksion fantastik. Shfaqja është lujt, du të them këtë, shfaqja është lujt sigurisht në Shqip, sepse jemi trupa Teatrit Migjeni me subtitla. Që i kishit mrapa, në italisht. Në italisht, sigurisht. Edhe besi të them të vërtetën, shfaqja ka pas një impakt fantastik tek italianët. E them këtë me shumë kënaqësi. Në që koncept? Nuk ju njifnin, nuk besonin, ishin inkredule që i thonë ata, lumëturia ime është të kjo, sepse është një popull që në fundit nuk të një fare. Qartë, normalisht. Nuk të një si kulturë, nuk të një si teatr, një pjesë e madhe Italisë, shumica. Ta themi apo mos ta themi, kemi qenë 7 kilometra larg tyre dhe pak na kanë njohur, është vërtet. Ma merr mendja që 90% e italianëve nuk kanë pa asnjëherë, mos më thonë më tepër, nuk kanë pa asnjëherë asnjë shfaqje shqip. Sigurisht. Apo jo? Patjetër. Sepse nuk ka. Është një vend i madh i kulturës botërore, me një vend vogël aty. Domethënë, kjo shfaqje, edhe ja thash aty në, shikoni, pavarësisht, kjo shfaqje po bën të flitet shqip. Normal, po. Që është shumë kryesore kjo punë. Edhe me beso, pavarësisht se dikush mund të më qesh mu tash nëse unë e them këtë. Po unë të timen jam kaq idealist dhe kaq të themi për ta vlerësuar këtë gjë. Bes, në fundit po shkon fytyra jonë, po shkojmë 10 aktor nga një qytet i Shqipërisë, Shkodra, a më kupton? Me gjithë modestineve. Dhe unë shoh njerëz që çajnë kur marrin shfaqje, vinin atakojnë, duart trokasin pafund çohen kam në duart trokasin, edhe themi gjithë, sepse te ne gjithmonë ka pas një lloj thoshim, m'fal, me ne e kanë këto? A ishim ne? Po ju ishit, ne ishim, fillum të i thanë vete se ja vash, se ne kena një produkt mirë, ne bota po na don me këtë shfaqje, a kupton bes? Se ne, shqiptarët, kemi edhe një vesë shumë të keq. E para punës, nuk e lavdrojmë tjetrin. E kemi vesë këtë gjë. Nuk e lavdrojmë, për një arsye, nuk du mu fut në arsye të tilla. Edhe e dyta, është pak folklorizëm i jonë. Ne nuk e mbrojmë punën që bëjmë. Qartë. Edhe ne duhet ta mbrojmë, sepse e mbrën sigurisht kur ke produkt mirë, s'po them tash të bëhesh një person, një budalla që s'ke bërë gjë dhe dalesh të hapësh kot. Jo, nuk e kam aty. E kam
kur ti e ke, kur merr çmime, ne kemi marrë 3 çmime në Tiranë, një çmimin e kritikës e morëm në Mes Festival, në festivalin absolutisht më të mirë të Ballkanit të Sarajevës që bëhet në Sarajevo. Për më tepër ishim në Mitten Festival në Budapest. Përveç pastaj Italia, që gjithë kjo turne që bëhet nëpër Itali, më fal, është e konfirmuar me shfaqja. Jozim. Pra, kam të qartë. Duhet të them me sinqerisht ju a them. Falenderoj Zotin. Me të vërtet, pse e fus Zotin në këtë moment, sepse duket sikur sepse është e veçantë në Shqipëri. Qartë për qartë. Kjo ngjarje. Jam shumë i bindur edhe e kuptoj edhe në një farë mënyrë rezervën që ke që të shpresh me superlativa. Shiko, as mos u shtrëngo fare për këtë punë sepse po të ndihmoj unë. E para punës kur jepet një shfaqje e teatrit ton, me aktorët e teatrit ton, në Itali, po kudo, po themi në mënyrë të veçantë në teatro italiane, dihet pjesa e artit, zhvillimi teatror. Kanë ato krizat e tyne, po zhvillimi teatror dihet, është i qartë se kush është. Është edhe patriotizëm kulturor, ma këta nuk e... Një pjesë e një shoqërie e cila sigurisht ka kaluar në pika të ndryshme të kalimit tranzicional, por nganjëherë edhe po themi të post-komunizmit, unë e quaj post-komunizëm, ala jo tranzicion, derisa të shkputemi përfundimisht nga një lloj ideologjie, nga një lloj maksimalizimi i ideologjisë, sepse 45 vjet nuk janë pak. Pramërsisht se është prodhuar teatër i mirë dhe asaj kohe, po që të largohesh plotësisht duhet të përballesh me botën. Shikosh se çfarë bën ajo. Është edhe patriotizëm kulturor. Je duke paraqit Shkodrën, je duke paraqit atë dheun tan të një vend që nuk të njohin. Edhe njëkohësisht kur ke sukses, je duke bërë punën akoma më të mirë. Por në anën tjetër ka edhe një element të tillë. Kur shkon puna deri këtu, ndodhe vlerësimin e veçantë. Prandaj po e bëjmë edhe emisionin, edhe për ato shfaqje. Ti lutem, ma prezento kush ishte shfaqja edhe kush janë aktorët, kush ishit ju që ishit atje. Po, domethënë, pra, siç ju thash, është një bashkëprodhim midis Sardegna Teatro Institutit Italian të Kulturës në Tiranë, pra që funksionon në Shqipëri dhe normalisht edhe teatrit Migjeni. Kjo shfaqje u dha si premier në 2023-shin, pra në tetor, në fund, pra tetorin tjetër na bën 3 vjet. Me sigurisht me gjithë trupën jemi 10 aktor të trupës teatrit Migjeni. Muzika, për shembull, që është një ndër elementet më të bukur të shfaqjes, më të bukurit, është kompozuar me Enkas nga një ndër violinistët më të mirë që ka Italia sot për sot, njëkohësisht edhe kompozitor Lino Cannavacciuolo, që cilin ne e takuam edhe në Napoli, se është napoletan, njëkohësisht edhe dramaturg është napoletan. Pra, masi bani xhiron, po themi të ishim në festivalin Mojsiu, në atë kohë ku mori ato çmimet që ju thash, shkojmë në Sarajev, për shembull duhet të them këtë, që për të shkuar në Sarajev, në festivalin e Sarajevës, i cili zhvillohet diku në tetor. Ne e kishim premierën në tetor. Mas festivalit të Mojsiut, që ishte në nëntor, deri në tetorin tjetër, që i bie gati 11 muaj, ju betohem, unë jam marrë thujse çdo ditë me emaile me këtë festival. Sepse unë jam edhe asistent i shfaqjes, përveç se jam edhe aktor. Pra, asistent, kam bë pak a shumë gjitha. Edhe shkarkoj kamionin. Vazhdojmë akoma me specialist për diçka, duhet me bë. Edhe nuk e bën me shpejtësi. E them, duhet ta bëjnë gjithë, unë e bëj për vete. Dikush se bën, po okay. Nuk edhe kam punu me të 11 muaj, sepse ato të kërkojnë. Prandaj janë festivale, prandaj e di, është trupa e parë shqiptare që shkon në festivalin e dhe merr çmim. Flas me shku si konkurrent. Dinjitos. Sepse kanë shku një 2 shfaqje, një kosovarë dhe një shqiptare që ishin përshëndetse. Okej, përshëndetse, po ne ishim edhe morëm çmimin e kritikës. Çmimin e kritikës. Unë e kuptoj që çmimi i parë, regjia më e mirë ose shfaqja më e mirë janë të rëndësishme. Po për ne,
Shfaqjen shumë e tonë. rëndësishme. Çmimi i kritikës ishte sepse ato e kanë bashkë kritikën dhe publikun. Qartë, e lidhin bashkë. E kanë edhe në fakt ashtu duhet. Pra praktikisht ti ke marrë çmimin e publikut aty, Publiku, vlerësimit bashkë me kritikën, e cila shumë e rëndësishme sepse ajo vendos shumë atje në ato momente. Dhe pra një punë imense, një punë shumë e madhe, që shqyqyr po na shpërblehet dhe edhe po na jep edhe satisfaksion personal absolutisht. Jozi, biseduam edhe për ky sukses, edhe unë ju uroj shumë. Ju uroj edhe për iniciativen edhe për pasionin. Pra ne folëm për para edhe për profesionin edhe për pasionin. E kuptoj, një djali thjesht edhe ti nuk do të shesës gjëra të tilla, po pa pasion edhe pa një farë stërmundimi në këtë drejtim nuk shkojnë gjërat. Do të ndodhin se s'ban. Në këtë pikë është e sigurt. Çdo gjë mund të thuash, por kjo është e sigurt. Shiko, bes se thjesht se s'duhet në prej, po në punë duhet jemi mendim vllai. Në sensin duhet të jemi sa më shumë të japim vetes të punojmë sepse edhe ekzibicionist, shiko, se ka një farë, edhe në Shkodër ekziston kjo punë, po edhe në Shqipëri. Një që është, që do të duket, po në punë, jo kot, jo pa vlera. Nuk duhet marë automatikisht inat pëse është ekzibicionist. Lëret punojnë. Shiko, një miki jemi jashtë, po ashtu në Itali, por është pak filo anglo-sakson, është italian, super italian, por shumë filo amerikan. Dhe thote shiko, i dalloj njerëzit shumë, verte, profesor është historisë, edhe këta që vinë, i dalloj se sa shesin mend, ato nuk e thonë fjallën kështu si që të themi ne, po unë po i bëj një translate ose transshqiptim, e shiko se sa do të shesin mend për ato që din, edhe kur shet mend, ja fut kot apo e ka seriozisht. Në momentin që zbuloj që e ka seriozisht, ai i hapi rrugën, i mundohem që t'i largoj gjërat e tjera se le ta ketë ekzibicioni, ka dëshirën e vet. Pra, kjo funksionon kudo, nuk duhet ta kesh armik, domethënë në mënyrë automatike, dhe ti thua ç'ash këmo, pse, çaj duket vetja këtij, se pengon, e merr në qafë. Tash pyetja është, janë bërë disa investime në teatr dhe po bisedonin përpara për të ngrohtin dhe për të ftoftin. Nuk du që të tregojmë se mundemi të dy tash të tregojmë Barceletat e dikurshme. Si për të ngrohtin, si për të. Po janë nga herë Barceleta tragjike, nuk të bëjnë qeshës, të bëjnë që të fillosh edhe të qash. Kur jeton e punon brenda normal atëre duhet. Qeshin fillim, sepse sigurisht thash, shiko, njerëzit që mund mërdasin në sallë është një, edhe ju që po provat, po që. A mund t'i bësh një përmbledhje të vogël tash si jemi? Po, në fakt është vërtet, Besi, domethënë ajo, ne falenderojmë Zotin, falenderojmë gjithë ato që e banë, por 2025-ën, 26-ën, po futemi, të flasësh akoma për ngrohje ftohjen, do të është dramatike. Është dramatike. Apo jo, të mos bëhemi... Jo, po s'ke nevojë fare, kështu është. Domethënë, të diskutosh të janë elementare. Nërë Zotit që u bë, am kupton që a them, por të shi, ne dy burra këtu të fillojmë dhe të flasim, nuk do të ishte, do të kishim kënd të folë për diçka tjetër. Por, e thënë kjo, shqyqyr që u bë, sepse vërtet kur punën mrena, si që the dhe vetë, do më thënë, publiku vërtet shef një orë e gjysë shfaqe, por janë, masasaj një orë e gjysë, janë një muj e gjysë, 2 muj prova, për ditë, nadër, misdit mërame, pa ditë pushimi, me ditë pushimi, me ashtu se nese ma, edhe në të nxehtë, në të ftohtë, në minus dhe në 20-25 gradë. Ne e dim që Shkodra për dreq, nxehtin e ka shumë të madhë, edhe ne nga ka rasti me punua dhe në verë, që normalisht teatri nuk punon në verë, po ne nga ka rasti që kemi punu, edhe sinqerisht është të mërshme, është të mërshme, dramatike, sepse mas kësaj gjëje që ne po bisedojmë, fshihen probleme tjera. Qartë, apo jo, po pikrish për këto... Se tashi nuk du të... Për këto ma te për kisha fjallën. Jo, nuk du të bëhem naiv, absolutisht, nuk jam absolutisht naiv. Ai teatr, për mendimin tim,
ka nevojë për një rikonstruksion thelbësor. Unë them një gjë aty në miqve të mi kur jemi, sepse e njoh dritën, njoh qa është akustika, njoh se kam punu. Sigurisht. Vite, pra ja them paka shumë edhe dritave edhe anës teknike. Për mendimin tim, ai teatr gati duhet shkojë në tull në kuptimin për aq nevojë sa ka për rekonstruksion. Skena si... Për herë të parë e bëhet kështu, nuk e di çai ka ndodhur skenës, ç'është bëhet erë skenë, apo është vendos orkestër. Jo, unë them nga ana teknike. Nga ana teknike. Jo, kam një ide që nga ana ndërtimit, nga ana strukturore, aty ka nevojë të mërshme, imediate, emergjente. E them, unë rogën marra dy në teatr, mos me dhe sështë teatr i babs. Qartë. Por me dhem kjo gjanë, sepse luj vetë edhe du që të bëhet bukur gjithë gjatë që të bëhet. Pa tjetër. Unë më ka dalë goja mrapa të e thanë këte, jo vetëm mu, besoj se unë kam ca vite, po i ka tjerë që janë para me jetë, kam 35 vjetë në teatr, edhe thuj se nuk është bë as një gjë. Qartë. E kam të qartë. Dramatike besi. Qartë. Nuk e di, inshallah, më shef dikush. Po më pa tjetër. Vërtet, unë po them fjalë edhe fjalë në Shqipëri ikin, po ta besojnë që jam person, nuk jam një person nga rruga, jam një person që po flas për atë vend ku nuk po flas për institucionet tjera që ndoshta s'jam i aftë të flas. Jam shumë serios te kjo dhe jam gati i kam gjitha me ana, kam inatin, nervozizmin, revolten, gjitha për atë vend. Por dëshirën mirë. Po ta them ty edhe publikut kush na sheh. Ju betohet Jozef Shiroka. Është një ndër teatrot më të bukur që kemi në Shqipëri, as nuk e diskutoj, në Shqiptari. As nuk e diskutoj. Unë po them edhe në Itali, nuk po e krahasoj tash me San Carlo në një më mirë, dakord në rregull. Unë po them me teatro se kam xhiru, kam pa boll. Kam pa boll, kam lujt boll nëpër Europë. Si strukturë është teatr brillant. Është bë për teatr edhe ne kam frikë se nuk jena koshient. Po. Unë shqyqyr jam koshient për mrekullin që ka ky teatr. Sinqerisht ta them. A di si është bes? Është ka i herë mendoj sikur si ato piramidat që ato kanë bën midis një shkretire që ti vetëm gjysore mund të rrish aty se shkon 60 gradë. Domethënë, ato njerëz janë që kanë bën një mrekulli atë. Pum. E njëjtë është teatri Migjen. Në fundit, ju lutem, më thoni tash. I vetmi institucion kulturor shtetëror që kemi në Shkodër. Tash më fal, ke teatr tjetër në Shkodër? Po. Rregull. Gjithë ky qytet. E kuptoj. Të marr vesh në mënyrë të jashtëzakonshme. Edhe marr vesh edhe sakrificat e mëdha, më thonë, që bëhen për medalje. Sepse unë e mbaj mend kur ti ke në institucion tjetër, domethënë ke pas problemet pafundme. Me sjell deri në këtë pikë që sot është paktën mos më u kalb gjanat nga Lagështina. Atë edhe shumë institucione, shumë monumente, shumë gjë. Po jo marr edhe këtë në mënyrë tjetër. Domethënë, se e di që e kena fol bashkë. Edhe tash më fal. Shiko, ajo që desha të pyes për këtë. Edhe shpresa është për medal pikërisht këtë nuk i them se në këtë lloj koncepti, në këtë lloj bisede. Sigurisht që është bëjë gjë e mirë. Sigurisht që gjitha kërkojnë plane, master plane, kërkojnë donacione, kërkojnë projekte, kërkojnë lekë, kërkojnë... Nuk është se nuk janë bë teatro, janë riparu në Tiranë, salla, teatro, gjitha janë bë. Këtu është i veçantë. Është i veçantë në dy koncepte. Në konceptin filozofik në lidhje me Shkodër, në të përveçme në Shkodrës, në përgjithësi, në suksesin e madh tyre që i fut në një linjë, dhe në iniciativen e madhe të asaj kohe për të ndërtuar. Kemi ardhur në 2025 dhe tash do t'i shohim gjërat në mënyrën më të qetë të mundshme. Siç ka ndërtuar gjithë kohët, ka ndërtuar edhe regjimi, edhe diktatura, ka ndërtuar gjithë. Po, se s'ka ndërtuar. Mirë po, tu është e keqja se janë trajtuar sikur ka ndërtuar Enveri. Enveri mund të ketë dhënë urdhër ose ka pas dëshirën, po për të ndërtuar ka ndërtuar shqiptarët.
ka qenë pjesë e shqiptarëve. Normal. Ka qenë pjesë e atyre që kanë luajtur. Pjesë edhe normalisht ai teatr përfaqëson kulturën e qytetit, nuk përfaqëson regjimin. Ai do të vazhdojnë me vite dhe ai do të qëndrojë, ne s'do jemi, ai do të qëndrojë, kupton se nuk është thjesht ndërtesa, sistemet do ndrohen, çdo gjë politike ai do të vazhdojnë. Aty do të jenë shfaqjet, aty do të jetë komedia, do të jetë humori, do të jetë drama. Dakor, në këtë pikë duhet të respektu pikërisht ky lloj institucioni. Dhe në këtë pikë, me që është kaq i përvetshëm, me që Shkodra është kaq i përvetshëm, me që aktorët janë kaq të përvetshëm, ja vlen të marrësh edhe iniciativë të përvetshme për ta për ta nxjerrë aty ku duhet për me nxjerrë. Jozi, drama, komedia, koha e sotme, edhe publiku. Në ç'pik jemi? Jemi në atë pikë që kemi biseduar para 10 vjetësh bashkë, 15 vjetësh, apo ka ndryshuar me çik? Tashi, shiko, mund të them që shfaqje me nivel ka pas. Pra du të them nga ana artistike e nivelit, ka lviz, ka përparu, faleminderit Zotit, se mund të kishte shkollë e mrapa. Normal. Ka përparu. Publiku i Shkodrës, për fatin e mirë, faleminderit Zotit, si duket i është fut në ADN teatri, kultura. Dhe pra nuk paksohet. Faleminderit Zotit. Normal. Nuk paksohet. Se mund të kishte edhe paksu. Se edhe është paksu. Sepse mjafton që mos të pëlqej dhe ti nuk vjen më në teatr. Shumë e thjesht. Ti bën produkte dopta, edhe nuk era. Pra, në këtë kuptim, unë kam kuptu një gjë, që publiku jonë, qyteti i Shkodrës, publikun, gati, e dënë më shumë se sa ata që e bëjnë. Shumë e rëndësishme kjo që. A me kuptoni që? Jo, është e thellë kjo që. Normal. Pra, është si ajo nana e madhe që i dën fëmijët pa dallim. Apo jo? Keq mirë, me hallë, me probleme, ç'a bëjnë këta fëmija? Në këtë rast jemi ne, aktorët edhe trupa, po themi artistat, se të shtin nuk du, se si jemi veç aktorë aty, jemi edhe këngëtar, patjetër. Valltar, gjithë, mos. Pra, ju lutem kur flas për teatrin mos ta personalizoj. Qartë. Am kupton se nuk kam qef që të personalizohet, se është shumë e gjanë kultura. Aq më tepër arti skenik. Pra, në këtë kuptim ajo publiku shkodran është aq zemërgjan sa herë që ta thrasësh me shfaqje në teatr vjen. Normal. Vjen edhe janë të mrekullueshëm, me një respekt. Unë jam habit, ka pas produkte jo të mira, edhe si nuk del askush të e tha një fjalë të keqe, ose maksimumi mund të shprehi një lloj pak kënaqësie, si më thanë, kulmi mund të ketë qenë që kam dëgju, sikur u mërzit me. Imagjino, aq i edukum është këtë qytet. I edukum flas. Nuk e them se aje e manë që jo pëse më ka edukata e familjes më thot që mos flas fjalë qia ose jo, i edukuar me art. Qartë. Që do thot ka një sy që shef edhe që knaqet, edhe bën kritiken. Po ka dhe i vetë përmajtjes pastaj. Edhe ne, sinqerisht ta them, ne këtë ta them edhe nga grupi ku që punoj edhe jetoj. Në momentin që mund, dikush më ka thënë u mërzita, unë e kam marrë si një shput të rive. Vërtet. Imagjinat, se jemi në atë nivel që mu po më theti u mërzita, unë të kuptoj që ti ke edhe noshta edhe shumë mrapa me thanë edhe nuk e thu. Normal. Sinqerisht, me një mërzita, që dikun tjetër noshta, u mërzita, fatë se po thunë e gjatë jetës, se për u mërzita. Se teatri, në fundit, është zbavitës. Intratament është. Teatri, ti nuk mund të bish njerëz në teatr dhe ti japesh atyre të kundërten, ti mërzisësh. Ja. Me u mërzit, i mërzit jeta, i mërzit hallet. Ti mundesh me i ba me qa, por nuk janë mërzit. Jo, flas mërzitje. Kanë marrë emocione. Mërzitje nga ajo që shef, pra mos ti pëlqeja që. Sepse Sepse atë t'ja lam jetës. Qartë.
të përditshme. E mërzisin hallet, gjithë kemi halle, gjithë kemi. Pra, kur të vi aty duhet argëtohet. Kur të vi këtu, po me theu mërzita, atëherë me ke këput kamës. Atëherë, ashtë muhabet tjetër me më kritiku, për shembull, s'me pëlqej xhaketa që kishe vesh ai roli. Kjo është, këtu mund ta bisedojmë. U mërzita, ciao. S'dal ta bëj nesër mo, shfaqen. Se ti je mërzit. Eksakt. Ti s'do të më vish të më shohësh nesër. Atëherë do bëj diçka tjetër që të mos mërzit. Dum ne, teatri është zbavitës. Entertainment. Teatri, muzika. Imagjino, bësh ti një koncert për shemb, po themi, edhe njerëzit mërziten. Bën ti, imagjino, me bë për themi ne një komedi, edhe ato dalin të mërzitën, mos dalin të gëzum. Bësh një dramë, edhe mos dalin të gëzum, pra të kënaqur, dalin të mërzitën. Atë çfarë, shko shtëpi. Shko shtëpi. Ka krizë identiteti në kohën e sotme, Jozi? Personale apo kolektive? Ja, kolektive, po themi personalen. Shiko, nuk e di, po nduket sikur kjo Shqipëria jonë, ky popull është sikur e pas ka dënu Zoti me tranzicion. Domethënë kur e ka fal në këtë tokë, i ka vu damkën, ti do t'jesh i popull tranzit në çdo sens. A më kupton, nuk e di se sa i mirë është tranzicioni, a din lëvizje, mos stabiliteti. A më kupton, kam përshtypjen që ne kalum ka të shko edhe nuk u stabilizu ma la. Shiko, është për mendimin tim është shqetësues fakti, sepse të mos stabilizohesh do të thotë që ti nuk i kriju një identitet. Kemi shpërdorim lirie apo kemi mbytje saj? Edhe në çështjet e artit. Kam frikë se nuk e kuptojmë çfarë është liria. Kam frikë se ne ala se dina çfarë është liria. Në fillim u menu që liria... Nuk po flasim për demokracinë, sepse aty e kam qartë edhe unë, e kemi të zorë shumë, jemi suedes. Nuk e kam hiç të fakti që, sepse shqiptari në fillimet e veta mendoj që po të ju hap goja, pra i leju që të hape goja. Ka dhe demokraci. I dhanë edhe për të hangër, dhe mendoj që kjo është liria. Dakor, edhe kjo është liri, s'po them. Qartë, normalisht. Absolutisht, të thush mendimin tënd është absolutisht një liri. Bile mund të them që është një lirit më të elevume të njeriut, të shoqërisë. Sot jemi 2025. Kemi mungesë lirisë apo shpërdorim të lirisë? Po sepse edhe artistikisht unë lirin gjithmonë besi e kam lidh me konture, me shina. Pra, për mendimin tim, njeriu është i lirë kur ekziston brenda një ligji. Derisa vi korniza. Mas kornizës ke punë. Pra, ti nuk je i lirë kur del nga ligji. Pra, ti nuk quhesh i lirë nëse ti vjen dhe më thyn shtëpinë mu. Qartë, normalisht. Sepse për shembull nuk të pëlqen, po themi, derat që kam vunë edhe ti ma then. Jo, kjo s'është liri. Liri është nëse ti vjen dhe më thu, për mendimin tim, ngjyra kësaj dere nuk është e mirë. Aty dhe unë, ose reflektoj ose jo. Kjo është liri. Po jo të vish dhe të ma thysh. Nuk është liri hajnia, vjedhja. S'është liri. Sepse gjithë kalojmë dhe për markete, për shkak që janë ato tezgat me banane, me fruta, nuk është liri që ti ta marrësh dhe ta hash. Jo. Liri është të shkosh ta blesh atë që do ti. Të pagush paret, ta marrësh dhe ta hash në shtëpi. Kështu je i lirë. Në art, si funksionon kjo? Në art është e njëjta gjë. Nuk je i lirë ti se bën çfarë dojnë zogu i qefit ty. Dalu një ditë bukur dhe bëj një performancë, një shfaqje, një teatr, një spektakël, se kështu ma thamenja mu sot mjes, edhe unë e jap. Jo, kush ta tha? Sepse unë që të shoh ty, kam kulturën time personale, edukatën time personale, dhe ti ma cenon. Me kupton bezi? Kemi shfaqje teatrale edhe në TikTok, pikërisht. Kemi shfaqje teatrale edhe në rrjete. Kemi shfaqje teatrale edhe në këtë sens, për shembull, rrjetet sociale, unë nuk jam, unë me të thënë drejtën, s'kam televizor në shtëpi, nuk shoh televizor. Dashe u di shoh ashtu gjithë. Ato nevojat e mia që kam për filma, dokumentar, ato i shoh në kompjuter. Jam i detyruar për shkak të punës më marr me rrjetet sociale në çështje vetëm
profesionale, pra mundohem të jem sa më profesional, jo të fus jetën personale, po mendoj që në përgjithësi rrjetet sociale është një drame e jona, nuk po i qenë në rrugë. Është vetëm e jona, apo është edhe gjithë botës? Jo, e përgjithshme kam përshtypjen, pavarësisht se ne keq përdorim akoma më se tepër. ne shqiptarët edhe kemi edhe këtë shkuptu shumë, lirinë e Facebookut, Instagramit që janë këto, TikTokra që janë këto, s'kam me të thonë drejtën, unë vetëm Facebook e Instagram kam, asi gjatë tjetër nuk kam, edhe kanalin në YouTube, kështu gjërash, po, pra, du të them, kam frikë se e kemi këtë shkuptu, kam frikë se, shiko, dhe kjo na ka bë, sepse ne jemi popull demel. Tash të themi atë. Shqiptari është popull demel. Demel në sens të? Se demel apo rrima tepër gjatë? Jo, demel për të jetu, për të reagu, për të ne mendojmë se vetëm me një të shkrume, ne po themi u kry. Jo. Jepet me shembull, jepet me dalje nga dera, nga shtëpia në mjes, me punë, ku të shkosh të punosh, të gjallënosh, se kështu funksionon bota, nuk po e them unë. Më fal, ju e dini, se të është unë s'jam më i meqmi, po shkoni në Amerikë. Amerika, ju e dini shqiptar, asnjë nuk ka jetë personale. Në Amerikë do bësh 2 orë rrugë me shku deri te puna, edhe 2 orë mu kthy. Te darkës, ka shqiptar. Po, ky është dallimi. Do jetosh për të punu apo do punosh për të jetuar? Sigurisht paguhesh. Sigurisht paguhesh, nuk po them se s'paguhesh. Robi punës do të jesh. Por atje në Amerikë nuk të lejo njeri të rrish 6 orë në Facebook. Qartë, normalisht. As në kafe. Edhe jo, nuk rrin dot. Për shembull të them një gjë. Aktorët në Amerikë, për shembull, unë kam një miktimin në Amerikë dhe një herë po e bisedoja me të, ka herë ai, aktor shumë i mirë. Ai po më thotë, thotë, ati që është i punë, jeton në New York. Thotë, Amerika është pafund me aktor. Artista në përgjithësi, po them aktor të është. Edhe thotë, e diti thotë që ka njerëz, thotë, aktor që gjithë jetën e shtyjnë vetëm me audicione. Që do thotë? Presin kur do i dalej shansi i madh, sepse Amerika këtë ka në momentin që të jep shansin, ty të del billboarderi, sa gjithë pallati, fytyra jote dhe bësh direkt famshëm, milioner, gjitha i bën. Po deri në atë moment thotë, këto gjithë punojnë kamarjera. Qartë. Fitojnë bukën e gojës, sepse dikujt nuk i vjen kurrë. Qartë. Është histori e gjithmonë kjo. Kështu është. Pra, nuk mund të rrish në shtëpi. Qartë. Keni një drejtor të ri, edhe këtë ngrohjen e ftofjen e keni. Çfarë po përgatitni? Si do të jetë 2026? Me që jemi në prag të vitit të ri. Shiko, unë shpresoj që 2026 të jetë një vit artistik, do të them, se du të merrem vetëm me anën artistike, një vit artistik që të na mush gjithëve, na flasne si punonjës, të kemi produkte sa më të mira teatrore, dhe shpresoj edhe nga ana teknike, unë vazhdoj ta them. Normal. Po patjetër dhe do ta them. Normal, patjetër. Përderisa të rregullohet. Qartë. Sepse shqyr Zotit shenja të dhënë të mira. Normal. Domethënë, s'po kërkon asgjë tjetër, por të vazhdohet. Vazhdohet ecet në këtë drejtim. Bravo, faleminderit që ma. Edhe pra në këtë kuptim 2026 po të duam ne gjithë si teatr, ashtu edhe ato që na në sensin që na financojnë, pra në këtë rast bashkia dhe sigurisht jo vetëm bashkia, edhe ministria. Sigurisht, duhet ndërhyjnë. Nuk e kam kuptuar lart sot si nuk ju fut Shkodra ministrisë, teatri Migjeni, flas kulturë. Nuk ju fut ministrisë, për ça? Futën teatr, smeti kush po ju fut ministrisë? Vetëm Shkodra jo. Për çfarë? Nuk e kuptoj më burr. Që do me thanë? Po, nuk e kam frikë, inshallah s'është politika. Se do të vijë keq. Edhe nëse është politika është një idiotizëm. Prandaj them. Nuk e kuptoj, duhet shkosh më, shkon Jozef Shiroga nga Shkodra, duhet shkoj Trokas nder
të Ministrisë, po themi, të Kulturës, Teatri Migjeni, dhe të shkoj në emër të Bashkisë Shkodër, jam erdha unë. Po në teatrit më çfarë lidhje ka me Ministria e Gjithëve? Flas erdha unë. Po. Pse mo? Po mirë, është aftësi njerëzore kjo apo çfarë? Apo është mentaliteti shëmtuar, s'ku di unë cingup, do të thënë që metet si drom, se kupton, shumë keq. Normal. Nuk e di, domethënë vjen shumë keq. Vjen shumë keq sepse i kemi Ministria e Gjithëve. Ç'më thon kjo? Absolutisht. Domethënë në këtë mes për shembull, sepse një projekt madh për shembull mund ta marrë, çfarë kuptim ka? A din si është i punë? Nëse po themi një drejtor X i teatrit me një grup shkojnë edhe ti nuk i përfaqëson, nuk fitojnë gjë, pra nuk ja hap kush derën në ministri, sigurisht ekziston bashkia që është shumë dashamirëse me teatrin, edhe të vjen edhe të rinë ka, edhe i bën presion atij. Po normal me patjetër. Edhe i thu, të lutem shumë, janë njerëz të mi këto. Falmar. Apo jo, unë ja jap buxhetin. Edhe kështu si thua ti është shumë e drejtë. Po ka edhe një parim tjetër, i cili është më universal. E kisha në sensin në sensin duhet jemi bashkë. Kuptojmë të jeni bashkë. Duhet jemi bashkë. Normalisht. Sepse nuk është unë punoj, ti më parë pagun rrogën. E para. Dallimi politik në art është një marrëzi. Në art dhe në sport. Nuk e kam fare të politika. E dyta, qëndrimi refraktar periferik, gati provincial, nuk hyn askuj. E treta që ka më tepër rëndësi, është edhe nga pjesa që është lart. Ta shikosh tjetrin, domethënë që në distancë, duke pas edhe famën e madhe i tjetrit, se shiko. Ai teatri që është në Tiranë dhe fillimet i din. Jozi, është formuar nga Shkodrani. Edhe ai teatri kombëtar që është në Tiranë. Edhe madhësia e tij e jashtëzakonshme është prej Shkodranëve. Tash në këtë pikë do t'i lejmë nostalgjizmat që ato vlerësohen, dhe i kemi për t'i vlerësuar. Ministria është e Gjithëve për çfarë? Në qoftë se Korça përfiton, në qoftë se dhe del me projekte, në qoftë se Fieri, në qoftë se Elbasani, në qoftë se Vlora, dhe nuk e di, po e përmend që ja dum të mirën patjetër. Sepse ka dalë, sepse është hap një nam që Ministria ka teatrin kombëtar. Dakor, ka teatrin kombëtar sepse është status, ai ja kanë dhënë. Dakor, ka status gjithmonë që okay, ne jemi teatru bashkiak, ato janë okay. S'ka rëndësi. Po kjo s'do të thotë në bllokosh ti mua këtu, rrim Shkodër, rrim. Falmar. Jo më s'ka si çat keqe. Sidomos kur flasim për projekte. Sepse kemi mundësinë marrë. Nuk jemi teatr provincial. Qartë për qartë. Duhet ishte një status për të bërë, ne dikur kemi luftuar, kemi vizetuar dhe ministri nuk e di si u lanë disa punësh, duheshin shpallur rajonale dhe duheshin kaluar në statuset tjera, bile gati edhe më të mëdha. Por qartë për qartë, e mora vesh se ku e ke fjalën, por që të vinë edhe këto sepse na kanë për ner shkurtëmarrje. Qartë pra për ner. Në këtë drejtim vetëm neri bën edhe vendit, edhe ministri. Absolutisht. Jozi, unë të falenderoj që isha ju uroj shumë që t'jeni në 2026 më mirë në gjitha drejtimet, edhe në ato që kërkon, njëkohësisht edhe me këto bashkëpunimet, nën kujdesin e bashkisë, në një marrëveshje, si me thënë, e cila është e përgjithshme, është omni, është në 360 gradë, e cila i largon shpeshherë edhe ato lloj realisht po e them këtë tash, provincializmas, ato daljet folklorizma në periferi, të cilat nuk funksionojnë më në kohën e sotme. Nuk ekzistojnë më, nuk duhet të ekzistojnë, kur ka dhe dëshirat mira. Të falenderoj ty për mendimet që jep, edhe ju uroj suksese. Faleminderit që më thirrt, edhe ju uroj, sigurisht ju uroj edhe një vit të marr, edhe shpresoj që të takohemi prap. Po patjetër që takojmë. Për raste tjera. Patjetër. Do të kemi një dramë të madhe, do të kemi një komedi të madhe, do kemi një shfaqje të madhe, do kemi bashkëpunime. Shiko, unë besoj që unë du të jem pozitiv, shpresoj që 2026 do ketë vërtet shumë i mirë, do të ketë zhvillim në paka shumë në këtë që folim, edhe jo vetëm këtë që thamë, po edhe tjera sigurisht. Rofsht, falenderoj. Falenderoj juve. Miqtë on televizion edhe on tok, ky ishte takimi me Josef Shirokun. Besoj se do takohemi tash në janar, me një vit të ri më të mirë, më me shpresë, më me entuziazëm, pse jo, edhe më me gëzim. Apo jo, absolutisht. Duhet gëzimi, patjetër, duhet hareja, se s'bën, na duhet.
E kujt po ja thu. Ju falenderoj. Gëzuar vitin e ri.